Të kam dy. Si kalove? Jo, si kaloj, e mirë. Ky është shoku im llapisti, bë llap byth ky shoku im. Urdhë? Ky është shoku im llapist bythë. Ike ma kështë derin e mutit, qif sharo. Vo? I love the Tony, you got the SIM card already. Bring it, bring it, tell him I'll wait for me. Is it like Hajde rëpqirë, jo, qifsha motrën, jo se ta qiva familjen, ta qiva motrën, ta qiva mbesën e vogël, hypa mbesën së vogël me kar. Apo se kam gore. O kar, e pa vo kar se ju shpif kur i thash të bëva mbyth ky për ty, e pa vo kar i iku truni. Po ne të shajti ty me rëp. Po, Se po, kishe shajt mu. Në shkare ko që kanari. A do minut me dënim o vari kars muti? Ke 2000 veta live o vari kars. Pra ditë, nuk kam qip, më ram qip edhe sot. A do minut me dënim o vari kars? Në qoftë se fito komentar për mi pjellë. Vari kar si e vetë, Bambi. Po në qoftë se a kemi hek rrobat që aty ku je? Në box o Si vari kars. rrobat, mi hek. Me hek me bon, që të me qit trupin. Po upe ti? Po u ti ku me të për pjellë me shi mor vari kars. Nuk i ma pron. Në Belgjik, ku të dush, ku të dën kari. Vin këtu o ka në shtëpi. Pse, ku me e pru, bro? Përvoj herë eskorta Okej, do t'i shaj lekt e kemi ik, shisha kena me bo, do t'i shaj lekt edhe kemi ik me hitë zhamat me telefon në live. Jo, or kar. Se? Jo, më rrot koj, po se po do të ashtu aty më kar. Po jo Se me bje kamerë, jo me kamerë, vetëm me zan. Me e fut telefonin në xhep. Ja. Pa ke ke shqiptar më rrot kar, se na ndjekin krejt. Jo. Da kar, po si në Barcelona kar. Vin të zhami, po thot kapin aty ka shi. Jo më bish po normal më rrot kar, se ai bjen qia modi, ti nxjerr privatësinë tjetërës. Vin kapi, i bjen mu rre, mo ka se më të kap tajn kar për punë, se s'mu kapi mu Po psa, shqiptarët janë bosat e zhamave. Ka lidhje, po kanë njerëz edhe ato bish, se s'janë pa njerëz. Po s'bata e gjamë, se shqyrë, se që na. Në rëp të mota, thot njëri, ka ju shoh sheiku, thot. Ë? Ka na shoh sheiku i Durrësit. Rëp të motra, për desa kam një live mundën me më shajt krejt rëp. Mos e rroni karën, vetëm vetën e futni në listë. Shani kush doni, mos t'ju haj karën. Shani ja u ka bo zoti rresk rëp, desa të kthejna. Mos e rroni Se karën. ka shqiptar ke gjamë. Shani rëp të motra, ja u ka bo zoti rresk rëp. Desi të takona. Këtë modë është i keq banditi, ka qenë ta regresën ke burgun fier. Ose ka Tregoj. dhënë shok. Po e njif ka atë shokun tënd, se e përshëndeti. E njif ka atë shokun tënd, ja boni jo Leardo, qa boni, tha. Po vë. Nënë motra ka qenë ta regresën në këtë motra, dhe ka qenë ta prit, ka qenë të dalë prit burgun, ka qenë takim gresa. Ose kanë lënë. Pa ishim edhe të policia rëp të motra, thash po më bëmbin me ty Gja marrë mega në kosti thojnë vëlla, gja mega kosti. Fute çantë ta shoh e pak rëp të motra, se shef të kam me ja shoh çantë, fute pak rëp. Ua që pa pjellë. Rëp fute pak, fute pak mega kostin rëp të motra ta shpërlaj pak. Rëp pas e ke fut. Po, E. zotën fute pak mega kostin. Ka ki ki ki, po s'ka më ku ma fus, se di jam live. Fute Mojsin, Mos mor po bëjt me fute Milin. E di ku Fut jam, ma dy jam ka, live. vlla, fut dy ka i shisha motrën pjellë mërë burr. Ku ta shi mërë kërë, se ku i kam dorën. Dakor. Kush jam live o quma? O nërë, se ta qi botën nërës. O fare tu ka blloku, s'ma blloku Livia mu, jo, po s'am të bo budalliqe unë. O vlla, si ka mundësi që s'më rritet mu fama vlla çdo ditë, fare. Ta me bën plak me më rrit fama rëp të motra. O kar, vetëm me pi dhe me budalliqe rritet do kar fama. Po bëni gjë për mua pra bish, të më rritet fama. Në si na po, se me qenë poshtë kishim rob në, i kapim sot tiktokerat, i rrejmë shumë shpull me live up. Pa pra, po s'jena pra janë, e shes s'na ka mo zoti rrisk. Pa pra. Am të prit për shallë, ma ka thonë llafin njoni, po na mori. Rëp po, në o kar, më shumë nga është me origjinal. Apo jam. Rëp të motat krye punë. Isha sa nga ata tropojan si të merr në qafë, do të thotë po, po. Tropojani, po që isha ditë që ty në dritare. Pa, po, ai të krye punë ko çaj rëp të motra. Ajo do ka tamam Ani kavaler. motrën ka thonë, tash isha ma fjalën. Rëp pjedha patriot merr në privat e të folin. Po lidhem me to të flas me të në privat. Bëjmë diçka. Ta lidh edhe bushin, A? edhe him katër. Se punë me bushin, në bise, e vetë, se më presi me busha. Ja, ja vetë shokut. Makinën ke shtëpia, natën e mirë. Sa ke si e mërzit me bush më bari Kars? Jo më se mërzit. Selam aleikum. Alaikum salam. How are you? Mashallah habibi. Ale, aleikum selam. You're so beautiful. Where are you from? England. Where Oh, about England you from? I bari Karsi, i futi Manchester. Era qenë. Doncaster. No, Manchester. Manchester. Oh, I'm from Manchester as well. We really were in Manchester. In a town center. Oh, not bad. U djemër bandit. S'ka What, pjesë what, da. what country you from? I'm Bengali. Bangali. Yeah. I'm Albania. Nga ishe ke më origjinë? Yes. Nga më origjinë. Yes. Yes. You know this flag, yes. We I love. follow. I follow. You like car Albania? I love Albania. Yeah, Albania loves you too as well. Thank you. I appreciate you. We all Where are you Albania from? country love you because you have Oh. respect for us. Really? Oh, thank you. Thank you. Where you from? Where I you from? respect you too. I'm Bengali and I'm from. Don't worry about my friend. My friend is a little bit weird because he likes trans, you know, and then he's a bit like that. When he sees girl, he's shy. Well, no, he's joking, he's joking. I Why like you. You you are a like- Muslim. I am Muslim. This is not Muslim. I am Muslim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes, I like you. You are a good girl. Is he a problem because I'm not Muslim? No, there's no problem. No, for Mary is problem for you. Huh? You maybe you going can marry with these guys is problem because you are Muslim. Would This you is get not would Muslim. you get married to Catholic people? Yeah, why not? Come on, come on, come on! Look at that. What amazing answer. As long as they're a, Of a course, good tha nuk më person. kari fare, tha. Për ty tha i prishi rregullat, ja shiro, tha. Pas ka fare me fen, pas ka lidhë me fen fare kjo. E që nga si Hatixha. He's Would you- extremist. Would you get out? Would you get married to like outside your religion? Yeah, of course. Yeah. Okay. What about Maybe. outside your culture? Yeah. Mm, okay. It's nice. Yeah, how old are you? How old are you? Ma ka I'm hangër, 23. o kar, ma ka hangër, o kar, do me mëshim, ma thash tash mësojnë. How old are you, baby? Oh, I'm 23. What about you? Why is he calling you baby? Why this weird calling you baby like that? Bandit is 34. I don't know. He's lying, he's lying. I'm only 26. Okay, Oh, yeah, you're only okay. 26. That's young. That's young. But as I told you, this guy likes transgenders, you know, and then No, I like girl, I like girl. he gets confused when he talks to the lady like that. He gets confused with himself, you know, because he doesn't know what he wants. Does he want with D or does he want with P? You know, he doesn't know. What He's the confused. flip? No, honestly, he's all right. Go in TikTok after and check, and you see him with I a like girl, trans. baby. I like girl. No, I like girl. Ask. I like you. I like you. What You're you so like, beautiful for me. I like you. I don't judge. Pyet o kartë, kush pëlqen më shumë, unë aty që thot mua You bari. like me so much. At this, my friend. Kur jam? I like you both. You guys are nice. Na do You guys të dy are o kar. Me? You guys are very nice. Yeah. Look me. Both you two nice. Bandit is. Okay, guys, it was really nice meeting you. Now have a lovely night. I follow catch you. you guys later. I follow you. I follow you both as well. I am number one famous Albania. Okay. I am number one famous Albania. Okay. Big up Albania. Because he sleeps with Trump, like that's you. why. Okay. Ciao. Are legend, gjele si legend gjele. Po, e po, shëpte motra. E kena Angli për ka i ha mutin e saj. Ti ha mutin, o ka, unë i po s'kajnë, ti ha mutin. Marë, ka se shitin, qifshi që ata none motra ka me dalë me fut gishtin bërë. Rob mos thuj që është rob. Rëp të motra, po e Rob mos thuj që se ku marr FaceTime ma pa kemi mërzit. Ma që me vidi, që ka me dalë që tu ka me, ka me ulë ta, ka me fut gishtin bërë. E cilën gisht me fut, cilën gisht ta dim. Pa që si ka, me qaj, me të majta me djath. Po si je ti mërë burrë, si e shëlli pjedharit, jo bis, s'ke ti përjek pjedhari. Ti po me qina një me lekë. Sa xhelozi e mor vari kar. Sa është sa xhelozi ndaj shoqërisë. Si dalloj unë ty, dalloj si pi dhor. Ti ishe unë s'kush s'm kanë xheloz ndaj teje, as për famë, as jo, për. Jo, jo, nuk jam xheloz, po nuk e shin. Po pse e xheloz ajo më hangër mua, ajo më boni follower mua apo më e shi direkt në privat. E ku më shku me po marr makinë. Po e shi, po kam e fut gishtin bërë, po më të më shi. Po pse ke qysh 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 jam vetit atë dënim. Po shki ti se e ajo po se më kam besim se di se se ka. E ke nga për provoja, sa ka re, po pra. O ka, unë jam çesh pjell nonë, nonë mos ty s'ta merr menja. Kam qenë. E nga eksperienca, frap. E isha me dy kosovarë robt e motrat, njëri ishte 2 metra i gjatë, njëri ishte 9 1.90 si kuaj. Ishin tavolinë me mua, erdhën një dy pidha që aty bëm muhabet. Kjo është arka shefe. Anxhan. O varikaris, bëm muhabet ne, edhe i than ato goca, tha, ku i ka, tha, aty janë aty ik. Edhe u nisën me ik me ata kosovarë, i thash, unë s'kan me i shirë, vetëm ku erdha ata vajzat mas 10 minutash. U kthyn. Iken me ta për ke shtëpia e gjas, me nuk i shin dot rë. Bësh sa, e kisha në një të gjitha. Ta shiva motrën në usë, ta shi motrën moderatori jam. A e kisha hangër mutën që saj? Po e ma me që këtë pjellë rëpë se kjo ama, që ne e futë rëpë shima marë. Nuk ka ma shkolla ka është ta ma adresë. Është ta ma adresë i shive rëpë të vëlla. Pse s'flet tjerë? Po le është, kisha shive sa follow, ka Ka dale se së mbani. Kjo ka ma shumë famë se unë e ti, o kar. Bugatti po thot heki. Oh, me tre vetëm live. A shi sa i thot Bugatti, heki thot se janë këta qelbësinat e Shqipnisë. Po na plasi kari për Bugatti, se pja shi familjen. Shani më mos shani, ej, ej. I ka shënë Bugattin, Bugattin. Lipjanit. E kujt? O faj u knaqe, o faj u knaqe të nxon femna atje ku je. Zonën e pas ka shumë kanë vajzë e re rëp të motra. Tan kont për cjellin. Mashallah e pas ke zonën. Po ku jeti më? Faleminderit e Kosovës. E Lipjanit. Po. Unë marrë për femrat e Kosovës gjithmonë kam thënë top one. Ja, mos, nuk jam single, respekte. A dhe ti je trans? Po, Çka po thu bandit? A dhe ti je trans, se krejt transat e kanë qef. Po, thot ky shok, Jo, po trans nuk jam, po më vjen shumë keq. Thot ky shok, jam ky malit të di, shihet me lek. Se faktimisht vetëm. Po më çka thonë njerëzit, mos më kallzo ka çka thonë njerëzit. A ma kishe thi thjerë karin për respekt? Ma thi thjerë karin. Më drejt ju, ha. Ta hëngë shabë, ta fut shakarin pjell. O, sa që është më dhirë është mirë. Jam në gjame, jam në gjame, na gjame si i ka shqytë sot e gifteri një 10.000 pikë, edhe i ka thonë që atë jam lidhje me ty edhe i thotë, qashtu i ka thonë 10 vetave ajo. A kupton? Jam lidhje me ty, jam lidhje me këta. Se me ka është ajo s'vet se din. Ato kujtojnë se jam lidhje me jam lidhje po. Qa moda në rapsime, O kar, o kar, se na ke bo jetën malore, o kar. Të më kar. O sa që është mërzit. Oh. Që erdhi ky, na mytë thot dek, po pjellë motrë femën ar burri, këtë që ashtu ju thot jam lidhje me ty, edhe del aty deklaron, jam lidhje, si kam që ka gjyt njëri 10.000 pikë. Pjellë motra. A çuna, a ka mundësi ma bëj lidhje me Moisi Dodën, pa të shame thotë e kena. E kena pa të shame, rob. Ha? E kena pa të shame, rob. Lidhje me veç me bë muhabet. A më përballo do të them. Po në Nikola, më po çe ke po e ke shajta? Jo, rob, të mua, ta futem pak Nikolinin. Nuk e pranon unë motër. Futu kar. Një kar se pranon po them. O fire. Ata hëngë shagojnë. Si je? Mirë shpirt, qa bone? Që, ti zemër? I hëngë shabu sa të mirë i A ke dhe A ka mundësi mos me fol fleqt? Jo, po shallon, kam qef, ta kisha lepi dhe bëthën. Ej! Ja. Po, kam qef si person, më fal. E lago i si rap dhe e, o ban le ujë kjo që ka ujë. Tuj bre? O, oh, që të bëj lopë në bëllë zemër. Ja ke lag, ja ke lag fela Ti bone sen, a je mirë? Mirë, ti? Lodh mërzi? Si do ka nga live, shar torture i bën. Është s'delën nga live, jo. Ja hak gojën nëse më ka qef mua se di ç'a mosh këtu jam unë e ka po jo. Ja ka po, ja kam përqin, ja kam bobin e zi në modër. E ka po ajo. Ciao. E kam bobin e zi të motrat. Po më vari garisht. O vari garisht. Qes vari garisht. Wow. Po vari garisht. Ta ndjerë si barku, hooligan, hooligan, ata ndjerë si barku. Ta ndjerë si barku, hooligan. O lele s'na mori malli, në shkoj jetën, mos e fik live-in, a kaq se bana shaka o kaq, më rrin Të live. dalë si po. O çuna, kur thot e kanë pa. O çuna, Motër, rëpë motër. kur e kur po A kam numrin ta? Nënë e motër. Kur po dhe me ke kam kërë në ma e kanë pa këtë timin, thot. E në jetën reale shike, shiko. Pa e Jamaikani. Lese i mëjtë, nete. O kari. O kari. Po të gjetëm. Nënë e motër pra të çoj video më bish të ta shikosh karin sa kam se më ke rrujt karin më ke rrujt. Do më shukarën në foto. O ropt e motrët me video, jo me pa, foto. pa pikën e turbit do më ma shukarën në foto. Os ma kari ishë, ropt, zërri të bokët më provokon mu. E më karën të në thirrë shtu live. E çaj bje me kanë të kur ma shash mu karën në privat? Qysh? Çaj bje me kanë? Ai bje me Fajer kinezi, kom ta kom ta nua emrin, kom ta nua emrin në WhatsApp. Kom ta nua emrin në WhatsApp Fajer kinezi. O e gara kojse. Kar. Shiko policia rajoni, ropt, shive. Shiko që të shto pari ka janë shtu spanjoll që janë do. Që ka janë do, Belgjik, Belgjiks. Shiko rajoni policisë, ropt. Çfarë? A va shok plak, mos kalosh andaj se mos o guqish. Po. Marrje, marrje. E? O bandit kari. Sa ftofta në në motëre. Po unë tham jem Belgjik, ju thuni kari në pjell. Që? Po bandit e do një. A vash të rrug... Mos kalo, mos kalo se mund të jetë Gucci ose Klajdi. A t'ja fus Mos kalosh andaj se në zona... Po jo, rrët kari se në zona Klajt Kurdit o kar. A? A zona e Klajt Kurdit edhe e Gucci që kjo, o kar, po dil nga zona aty, o A t'ja fus shush të gomat e policisë, rëp. A t'ja fus shush të gomat e po. policisë. Jep ja si jam otën, futja. Banë rëp. Po jo, rrët kar se të më të shkojnë kamat me rëp shtëpi, po jek, mos bësh gjesesh. Rejo kar muti, mos bësh gjesesh, po jo më bu mos ja pshon makinën Gucci, do kar. Kjo makina Klajdit do kar. Kjo e vogla makina Klajdit do kar. Këta të madh janë të Gucci do kar. Se Gucci është detektiv më minor më kar, ka më shumë vite Ja, më këtë koma. Zona Kozaku, e thot janë. A zona e Kozakut po është rruga e çunave ajo. Si që ja plot policë në në motër. Rëp që është ja fus shurr në në motër. Që kërë ke policia tjetër, e? Që ka plot polici këtu, e? Çez, çez, çen çakez. 2250 euro gjop, thot e në në motër të veken. Po mos i pas një reaksion. Për ta futin feket tarifin në këtë motra. Ha? Që këta X a shkotën në në motër. Do në përjarojnë se kam shoq ato. Po pse i re pra respekt e plak për ta mërbëth shi mute? Po e nga si isha djali keq ai po bëri frekreti. Rob të mota për çaj re pra për ta ati. Mos do të jep lekë s'ma. I thash o ka i dhe, e kishe s'ma prane live-in prej te më duket, e disha i thash o ka i dit live. Ka rri me të i thash, a ja shohë një kafe fajër, i thash o bro, si ta rraj financit të koshaj drop. Më tha, e ka bo për shok, tha. Kush nënë më më ka rrejtur. rob. Rob të modra. Për fute, fute, hape live-in e fërket, hape, hape. E disha më tha, kom pes... E ti bëjsh aty të arroni se kishte pa fekreti rob të modrat. Se mos ke respekt ma, se mos ke respekt ma për Aronin ti. Pa ne. Se le gjeni. Ta dhe respekt i madh, po pse pa në fërket arifi, rob? Ë? A prej te s'ma prane live-in fekreti? Që të ka lek bashkë mu qishë, rob. Nuk e prane live-in fekreti me dek, o kar. O kar, s'kam batari më i qifsha, rob, s'di ku më ka rikushit më të qimë, rrujti karin. Se prano me rob shtëpi e fekreti. Rob pjellë, 7 herë jam mësua. Rob të mos, ka telefoni shtore. Ti, rob të motra sakte pas ka pra mbes fekreti. Shisi nuk e pranë live-in me rob shtëpi. Sa pranon dorë, po. Me rob shtëpi Po mbesë në me motra, është i pa besë, si ti bëj Aroni, kam thonë. Sa të bëj Shife si ma deklajnë, rëdhonjë më ka eshe prej nautit e re. Na në mos se ti bëj Aroni, se fekretja kishte pa vetën shtyllë. Mi 20.000 veta. Pa ka do burr, djalë mashtrues. A, da, a dalet funa, e, a dalet tash t'ja shef ftesën atij edhe më të fosull e ty. Po rre, mos të më ftesa. Pranon mua, ti do harrosh atë punë. Se ma pranon mua, thu. Pranon në moda, ti të harrosh atë punë se të pranon mua. Rob të motra s'ti ka dhënë lektor, ti a t'ja fusi që përla me rob të në për ty. Ban robt. Po, rob të motra. Fut janë në moda. Fut janë një çflame. O fëkret, rob të motra ke 24 orë me ja dhënë lek farit. Nëse s'ja për 24 orë lek me në familje, rob të motra krejt listën e dasmës ku më ja nis. Ta po ta paralajmëroj, ke 24 orë kohë. Ti po t'ja t'jap 24 orë kohë, o kar. Po, 24 orë e piko. Okej, ke kohë 24 orë, o fëkret me i dhënë lek se shia respekte o plaka hangër tona dajak për ty mër byth shim. E të kam qëllë me viti tonë nga shishe kreze. Mos ja shira, paguje gjobën, nëse ke 500 punëtorë edhe i ditë punë nuk kushton gjë me ja dhënë fare. 500 punëtorë ka rob do. Po, mër tha 350 punëtorë, po rrajnë shumë të hapën byth shtabur. Rob. Po, të hapën byth, shko të burë, jena biznesmena, kena 300 punëtorë. Edhe çam tha atë ditë, re. Na. Edhe çam tha atë ditë, të më tha me rob shtëpi, tha ma shen njerëz i kom borxh, tha do t'ja sheshim 1000 pound. Po ku jep gjaj marr burre ko pras o bishe ka qyqet në TikTok për famë rob. Që si ka qyt para që qyqet ka morë. Ani po, sekretarifi, masë s'ma pranore ftesën ti shif shakret rob të shtëpisë, mirë pjedhit. Ta ka po zoti rresk. Respekte, rob, ta ka bon zoti rresk. 2500 vetë që do. Ta ka bon zoti rresk rob të motra sot. My brother. 2500 vetë i ka që do sa ka banditje, 5-600 banditi, 3000 vetë. Do të gjejmë rastin kur kena më audiencë më të madhe. Yeah, he's a motherfucker because he give you on sim, he charged me 20 Ja ti ti ja mori copën. Rriga, rriga, shikaj ka i copë makinë që aty. Ja ka po zoti rrisk. E, o bandua. Prit se erdha, thot në Bruxelles. O, s'kam kapi frika, shia motra, që është. Që është ato më dridh gjytë e karit. Në në motër të më ullë qëtu, po se dia ka pris, që këta ka i këtë pak si telefon. Po që janë? Po shani era si u qiva racën. Racë e keqe. Në në motër s'ka spinjë që po prit. O kar muti, o kar muti, shaj më si dodën me lër familje, se meta otrën me lër familje. Angjore, Ah. shaj më si dodën, mos ja shirop të ndekshën rop. Se ma shohet, po e shohen për ty për e qifsha ta në rëpë të shtëpisë. Ha, sa është, amin. Po s'di ku me vuj si shpinë më e qifsha mo. E, A më si ta shi racën e më si. Erë fekrejti kam shkru o kar, pse më shajtë tha, s'të kom bon kurra si gjamë, tha o kar. Angjo o kar. ha, Erë fekrejti tha, pse më shajtë tha vlla, dhe unë s'kom shajtë kur ty tha. ta ka po zoti rrisë i në modër. Kur vit njerë vim për here. Unë s'të kom, unë e beba blok nuk të kom shajtë asnjë herë ty e, ti pse po më shoh mua? Ja, po se kështu jena ne, a kupton, kur e bë bashkë, ja kupton me shokët tonë dhuj, kena dy dorime dhuj. A po sa kanë kam thonë se di, ja të shtëpisë kam thonë Aron, prit ti se ka smë kam thonë. Vetëm sa. Mirë, do të në më, në të në. Yeah, I paid him about this motherfucker, man. So you tell me one thing, Ashtu pa bërë sa është. another thing. So, Adrian? Sorry bro, safe. Yeah, so just text back and change it. Thank you bro. Si vini ja morën copa të rëpt. Hamër bandoa. Banda, banda. Kunete, kuneke, Sami në Bruxelles. Pa që puna ka mërë bish, kunete Sami, se s'kam vujtë mërë bish, se i kam lek që aty, e më nesër e rimbi në në modër. Po më shpi jam unë. E do kuptu, e rimbin, për këtu s'vu për shpi këtu, o plak, si na në Barcelonë. Si ata shqiptarët bës shima tani, se s'morin shpia. Tu janë tjerë ndryshe janë shqiptarë. Tu në Gjermani, në Itali, në Francë. Të morin shqiptarë, kurse këtu s'të morin. Vetëm atje s'të morin, në Barcelonë, në për Spanjë. Qyre mëre kimja. Kimja mëre. Ali kesi u qiva në bëth me si italian. Yeah, everything good, man. I'm just live, here chilling with my friend. Ah. I see you, yeah? Yeah, stay from. Ciao, my brother. Jere, jo vrap, qifsha rap, ala ke vu foton e motrës rap qim. Ju qifsha racën. Ja, Nuk na i bëris. Po na po. O kaj, i shefe krejti gjuca ato rrot kari. Kujt? Ra vetëm për respekt Aronit e shajt, ra, se kom respekt për Aronin. Se le jeni. Vetëm për respekt Aronit të shajt, ra, për këtë, më ballave. Vjen gjobe pshurr kut ne, atë vjen gjob rob ta. Shi ju rrit fama fe Rob të motra, o fire, a gjop, o bro. Tek shami bana me rob shi 200 veta i ka shku live. Ta qiva familjen ty, ta qiva motrën ti që the dy rumuna, ti qiva tani rob. A gjë o plak. Ah, Tek shami bana, tek shami bana, o kar ish ka shku live 200 veta. A? A të na pa live, o kar. Lypja lekt Po na plasi ka, sa do. Lypja lekt, shi dash ke rastin me lyp lekt, o kar. Lypja lekt. Në në motë, rob të motë, të ne kisha shpla me ka 20.000 veta, të ka pështu mirë. Sa më djali më i pa besë, shej, s'ka mo, po që ti bëj Aronit, ti rruj karin Aronit, unë. A e kupton se i kam dhënë një llaf, e ku e jep llaf, më s'ka pill nënës që më ndrën. Ja për punë frikë, a e kupton, se vaj le, se funi i funit në Aroni, ku ka qenë jashtë, ka bërë shumë dame. A, ashtu, a, ashtu na ngju live, a bish, dash. A s'duan se kur e jep fjalën në bishun nuk e, a kupton, nuk e ndrej. Se s'jam nga do çuna. Po të shef live, a more vesh se ti me qenë burr tamam ti kosovar si të ka hija, Maqedon që jeti, shqiptari i Maqedonisë i Kosovës, kur e thot burri një llaf e man, a kupton? Thetë tani si ka dhe se nis, as mus më hakoj për atë cover, ja. se Magji, magji, fekret shfashu. Bandit të shon? Nuk shajta më burr. Të shajtën. Po nuk shajta më burr. Ah, ta ka pasur ti Po shajtën, të shajtën. Për zotin, a shajta a seriozisht ta? Hë? A seriozisht shajta? Të shajtën. Po shajta për fare. Me ta thënë drejtën, ta ka bo zoti risk prej farit, rëp. Hë? Prej farit shajta. Të shajtën. Prej farit shajta. A të kam nej hak e hile ty, a Po të kam na nej borxh? na ke lek borxh. Ha? As kujt si kam lek borxh. Që, a na ka lek borxh o kar fal o vari kars. Po, Jo këto. po, s'thi vari kars, Jo vari këto. kars. O as Fajrit, as ty si kam asnjë lek borxh. E para u Fajri Jo, nuk i kam mu çu tjero. as i sot po e për mu. Gjo Jo, Fajri mu mi kjenë unë motra, po se ti bëj Aronit. Un, gjo këtu. Un nuk të kam çu asnjë gjë me bo për mu. Okej? Pa na lëprisi si? Ke shku atje, ke shku atje, Mersi. E ke po me fjalë, mi rosh shpu dhe gjona dhe pastaj anena knena. Duket video shumë pastër. O far, fal o far mos u bën byshim, at ka thënë t'jap lek. Një sekond, një sekond. Mirë mu Aroni, mbasi bëhet gjonat, u s'di asnjë gjo, mbasi kanë bo gjonat, thot, u ka bo kjo punë. Për qa u bo ajo? Kush e boni? Gja mu që të sekond, gjo se ti që Anzaj, o shfal kar, Aronit, na- se na- nonën... Na shoh familjen o kar, anzaj o vari kars. Yro të mot kisha... Po pse më fut? Pse më fut? Pse më fut në telashe me Shfal një? Aronit, se s'kam bërë për Aronit. Se ti si e burr. Anzaj o ka o ka dridhet o ka mi na paguajt lek për se ka 500 Anzaj, euro vari kars. Asnjë lloj leku. Ka lek shumë o kar, ka me pagu njerëz me na rrugë goshe o kar. O, Fire, Fire, Anxon tani. o Fire, Anxon, Anxon se s'kisha vale. Jo. Stop o aty. Fire. Me ty dhe në gjohën privat, respekt për ty, se me këtë rrotë kari nuk duhet të rrinë live, se kjo Ik rrotë se kari. jo. shiva rob pjedh, ik. Si ta rob ty më Ik e pjedh rob, shmjekër të sjap se ta shiva rracën për respekt Aronit. Ik se shiva rob pjedh. Më në qaj ka e mërë pede ras muti, se po ta shipi se më Ja, pjedh. ja bo zotin respekt, respektet për mu, po që ti bëj ti rroj kajë, se ti haron se ka tregun respektin ti. E rap të motrat, e shifshe vetën ti me 20.000 vetë, me shajt me motra me rëp. Dhe sho, pse ma kesh për I familje? rrufsha këma se ti daroni, ti qef shfaq që ti ti. Se të ishe mërzit vetja në në mota pa vetën apër me të shajt. Që di pa jaroni, pa Ja ka bo zoti rrës që të motra. Ta shiba, ta, tani e çuna vart kë ka plapsi që dash. Nesër, Ky, ky, sonte. kjo mashtru së bis. Ky, a kupton, ky, a shoku jem, ky të rrenë sy më sy në në motra. Pse ja thajnë fytyrë? Pse s'ja thajnë fytyrë? Pse më prajnë besë? Pse s'ja thajnë fytyrë tash po? Shiko më pi, shiko se më kiku interneti, si shive motra. Pse si tha po vëlla më ke porosit, më ke shu lek më rra respekt o plakës më ke dhënë lek. Pse si tha? O Besmir, jam Bruxelles, me qanë është e O ka për për atë punë o ka ja, ja, Po më hakoj mu për atë më shumë. po për atë punë rrot kar i, i ka marrë lektaron, jo kar. A? I ka marrë lektaron, jo kar, ta ka ta ka dhënë Një ti pra, ta si ka marrë Aroni, që ti bëj, unë vari kar, njëni i ka marrë, o Aroni, o baba jem, si ka marrë baba jem. Se ky thot, thot më ka marrë Aroni tha dhe o krye puna tha. I ka marrë Aroni, tha? Po. Pa e sa burrë rrop shima, pagu lek me rra respekt o plak. E meritaj të shamën. Tu e mendu fellë fellë të motra. Jeti, unë isha, unë isha Tu me mu fellë fellë të motra e meritoj sa ki të shamë me rob rob. Rob të motra. E si arab ka pagu lek për respekt o plak. Gjej sekond. Muhabeti ishte kështu o bisa. Unë të kisha me arre respektin, edhe ro muhabeti, ai të kuptu edhe më tha mu, a kupton ro kështu me arre edhe për këtë. Okej, thosh, unë do arre si do arre, thosh. I kafe merr. Kafe ishte një dysh, i gjatë tillë kështu. Ku vje puna mora karin. Ku iku ky kari? Ka gjë, ka gjë. Ai të ngju. Ishte muhabet se do arresha për vetë unë, ai të kuptu? Edhe më tha mu da, e ka shajtë edhe respektin. Atë drejt, çka ka një frekretin. Okej, thosh si bi unë. Kur vje puna karin, s'ta ngjo. Do të jepim një kafe, dha një shumë 2000 ose disa dhan. O vari lesh, hy një aron në atë punë, i thash ç'a me të bë ty, thash. Vari karin, a kupton? Jo thotë ti jape, s'di gjë, thash nuk i du fare, thash të merr vesh me të aty. A të kuptu? Mon ami, ça va? Y en a les prises ici pour charger téléphone, moi besoin ici. Y en a? Y en a? Merci beaucoup. Merci, c'est gentil. Hajtë më parika. Po, ke pris kari. Shifsha prizën e motrën. Ja, ja, e që prizë e kari, shifsha rëp me që prizë të kënë. Pjedhë ropsha dhe. Po në matë të Angjore, Ara, në gjëj. Rob shtëpie, bëm një sonte 10 k follow me rob shtëpie, kam 6300 veta, më shëni 10 k vart ko ka me kap lapsi sonte me e freskuar rob. Se ju kum thonë rob, kam marrë për legacy brother. I've came for legacy my brother. Ka 10.000 followers, ha? Po ti 6.000 i ke mërë kë që kanari. Angjon. O që më ka kapi shurrë, kar marova, të më shparthuj kari. Rëp të të vejnë gjopë, s'tu me bua shurrë. na. Edhe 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 ti e ke e ke e ke e di e di pse s'të ka ecë marr o kar, vetëm vetëm si ke marr lek me rreh fare, no, kar nuk të ka ecë marr. Ata respekt O, o kari, plak. se ta rre për vete. Pse i ke pranu lek? Mos ti kisha pranu. Mos ti kisha pranu lek, burra sot do ishin në Angli. Po normal, e është rob qimi, o fekret, o rob qirë. Rob sa ka pagu lek për respekt a plak o kusha, rob. E rob të motra po sa gjes kurve. E di ti se dha Roni ka pagu lek për mua. Bani rëp, Më nërë familje. ta ka thonë. Me, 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 me atë shokun, e di ti, kishin pagu 5... Jo, Rob. 15 po me rob shtëpie. Jo, rëp të mo dhe ky kish po tu që asoj aksioni ti dy pjellë nënë me të re Moska. Salut. Në vdekshën rob të fare, pasha kokën e familjes, a fare ke ka ke ka u kapin ndërmjet si në fare, vetëm u tregu burr, ai ai shkodrani edhe se e la me panamlone edhe e la. Po. Përshëndetje. O zot sa e mira që ke femna më e bukur. O zot sa e bukur, o zot. O zot sa e bukur. O sa Do bukur. gjeti o, më, zot, ti si me kanë gruaja jote, se ta hongër, edhe me kanë gruaja jote. Ore, a, va- a, se, a seriozisht në shqiptare kjo vajza? Shqiptare, more. se si është O zot, a, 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 mle, a mlehet me ta bën dhurati unë O vajzë? të dast, trajnojera ka më në unë më shtren fitness. A ka mundësi me ta blej unë a më do ma çosh pak adresën e shtëpisë ta bi ti bi do lule të lutem. A, bravo, e rahmet të zotit. Oj, valë mire, po të lidhen. Që di që i dalu le vorri që di. A, sot po dalla. Oj, E, Kosovare, se më këti përsi. Rob- A, a, do, a do ma bësh follow o kosovare? po ti prit më përse unë e futë të ma bëj fullor, ti prit i herë, ti bëj unë. Po një preta, Tjetër. o ti A e ka. ku pa Në marrë? radhë. Po në lojë, ka njerëz. Heri me kam pa mim, kam pa mim me juve, more, ju njone juve. Na një të dyve, o, ka, na një, na një. Po, po, jemi ne, ne jemi ata. Ne, po, po, ne jemi. Po, kjo kam pa. Unë jam, unë jam bosi, ky jam pastrusi, ne jemi ata çunat. Po, ne jemi ajo dyshja. Po, unë ky a kupton, ky vje prej meje se më lepinjet mu me marr pak audiencë. Po, ne jemi ata dyshja e fortë. Me rëndësi që respekte për juve. E, oj ti Kosovare, se ke ti, Kosovare ke? Po, Kosovare kam emrin. O, dek shumë për ti, sa e bukur je o shpirt. E, o ti, mos fal ti, ti, o ti, e, e sati, qa ki, ta bllokova zonjë. Mos fal aty. A ka, a ka në njërin e kastravec mja? A ka në njërin e kastravec mja shku te shtëpia që t'ia bllokojmë bagojën? Robt e motra qa femna që kjo, nonë e motër. Ja blloku gruaja O që kisha bo për si të lej femna, më shok e mi isha bo, qa si isha E ke bo? grua sa to? Ja, ma veç. Qa gruaja më ky- ky? Ne shkojmë bashkë. Ky e ka pas, ky e ka pas i grua shoko si ishi zoti ma mojt. Ha, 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 ja morën. rob. Ja ka po zoti rresk rob. Ku është më shisi është më bëja si gru vetë. rob. Ata për tre, gifti Ja, por ja, njerëz. po, zoti, Gifti zoti, por për zoti. tresh. Kaj ha ka- kaj ha karja ati, i thotë ishte vetëm të gjynë mu gifte. Gjynë e gifte, mos taj karja sa, veç prezanton me këtë vajzën. E, a të ma boj Kosovare mu fullor, Për tre, dek shumë për tre, ty, njerëz, pas ka për tre bo, që mas taj po mu. Sa kam bo. Rob sa fiksim. Sa kam bo. Sa që i kam. E, po shoh ti e pa ditë, se të vjen nga gojë sot ty nga herë. Rob të mos sa fiksim i kam këto femna si janë kështu të thjeshta, a O- kupton? o- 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 Edhe o janë vari drejt për kars. drejt, a. O, o vari kars, ti, ti fol o vari kars mu të po shërë. Ana, se bo si legen. Se Po, nxjerr ja gjëra. kum bo e follow, edhe unë ja kum bo. Po, po ti e ka i lutesh, ti e ka i lutesh o vari kars. More, ja kam... I Ja, lutem se mos më i luti. Pse lutesh qa për Femna për? se jo më shoku, Ali. Pse A më ke po profilin në Instagram se ti po? Duksh! E ke po profilin, mirë se është e bukur, pa disa trupi ka jo, o shoku. Duksh, babu. Hajde shok, sa e kam po profilin asaj, du në është. Ja ka po zoti rres thirrës. Sa mija kishe pa ti Kosovës se ke shajt. Kush e ka shkruajt Kozakun, e? Pa, ja nise, ja nise pa, pa lidhje heq pa mjoft mua i sumnje, absolutisht se të më njoft. Edhe i thash, a ki naj argument për fjalë që i du i thonë, thash. Tha jo, thash, ani pse po fol, thash pa argumente, edhe normal se e lypi edhe ja përmena. A po sa se që të thirrën kur serioz, së me po, vetë po që Çaj çaj the e Kozakut, Serioz, çaj the, ka- çaj the e Kozakut, çaj the e Kozakut lutem. A ka mundësi ta ngjoj prap? Ej, o thirrë, thella serioz po dishe me najt. Po sho, po sho ti kar, po sho lavazher. Ja Po, kam le- përmena krimin, sa ja Po, pse nise jemi të si më ta thonë mu. Ah, okay. Pse jemi si ta e, o loq, pse jemi Po si ta Moisis, pse ul pikë po vetë, Moisis, po Moisis, a ja ka për, a, a i ke thënë njëherë që i ropshim? Jo, nuk shaj unë, ama veç ja kum përmen ato se ja nisi, do i ke me më qitë poshtë e sana, ja kështu që kur të mënohesh me më qitë poshtë, a kupton, normalisht se njëri ta Po, përmen mirë, po. diçka. Mirë ja u ke bën për zotin, bravo qof, mirë ja u ke bën. Mirë. Faleminderit. Kam shagojën, mirë ja u ke bën zemër. Kush pëlqen, e, kush pëlqen nga këtë kontakt, se të kam pas se i fut shumë këngë shumë. Kush pëlqen nga këtë kontakt, i Shqipërisë të Kosovës? Kush pëlqen më shumë? Për shqiptarëve, ëm, se di, Erdhi Samua, ka plot. erdhi plot- es erdhi kryeministër Didi. Yo, what you saying, my G? Did you did, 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 you- did you did you did you use any oil these days, my boy? Kush pëlqen, kush pëlqen dhe? Plot më pëlqejnë, plot ka këngëtar të mirë, reperat mirë. I Shqipërisë, kush pëlqen për shembull? Michael, yes, Sami Michael. Më pëlqen Michael. edhe, më pëlqen edhe Noizy, edhe HB, edhe krejt, se di, krejt janë të mirë. E, Po, ky jemi atë pëlqen? Po, po. Ha më vlla. Po muzikë të mia të pëlqejnë. Po të ngjoj. Garanti kam. A po mëre, ti kam gu të muzikë, sigurt, 100%. Haj, thuja një, thuja një. Ja se kam kam shumë emocion, kam kap emocion pa atë. pyetën e por. Po ka dëm, po na kam pyet mua kar, të më bë muhabet me mua s'na shave karën o plak. Ama vetë me ti, ma. Qa që lozi je më bë. O plak, po kjo nuk Ajo shit. do kështu është. Nuk shit jem si shi në tranza, o kar, se i shile ra. Kjo do bëj kum pet o shoku. Pa luti. Ajo do king o shoku, çaj jeti ishte shofer kamioni. Budall. Okej, falë me ta, nuk flas më, vazhdo. Vazhdo. Tashim gjoj sekond, oj ti kosovare. Arrim Spanja. Jo, jo jam Kosovë, Prishtinë. Rob të modë, po ta them i gjë. Shumë femnë e fortë je ti meriton në modë i mashkull të fortë shumë. Po ta them drejtën, s'po të them se. Jo, e ke, jo se ke, po e meriton një. Tash Ta mani mashkull, ta mani mashkull fort si fajri. E rap të shtëpisë, unë për shembull, unë ty s'kisha lënë, a kupton, me ne që aty me bë loja, me fitu para, unë kisha bë maksimumin për ty me t'i mundsu këta senet në jetë. Maksimumi Unë e kam kish nxjerr live të kish përdor për famë. Unë e kam hy tepër vonë live, kam hy që një dy javë, tre, ma herët s'kam hy live asnjëherë në TikTok. Veç kam bo TikTok-a kështu. Ha? Ka njëre telefoni shpara. Nëse që që miroj numër, i të pa të zotë. Ha, ku të futë me një Pasha, pa, pasha besën më shik ti ke nevojë për tropo janë 2 metra Herkula. Po s'ka mërë pish shpina këtu. Shula, ti ke nevojë për një shul. Dhe nëse të shok jo për të mua, ke kujdes. Ha? Po nuk ka pse më mshaj E, drejt hajde. të mu, s'm ka i bëjnë san. Qa ty kjo? Në motë e mu s'më shanë, s'më shaj e egër o bish. Me mu se kujnë pyllë, s'të filloj në motë e filloj me fëmijë, marri me fëmijë unë. Sa më dakat s'mu, s'ka pse me më shaj. Borni marrë të mu. Ora, për ka ne kemi fjallën, ora. Një ban e bol, bol një ban, po pse e ti kujto ti se po më bë mu porta, po më shan mua, kujto s'pa shaj, ha? Hajde miku, hajde. A do të shaj ty e vajzë, e ka me ty, a do të shaj. Për sa si? A do të shaj ty ky, a do të shaj ty. Jo, më Po rrë të s'ka të më shoh. Po po thotë e shaj me ty thot. Jo, ne mos e kesh më. A- a- A ke fëmijë ti, a ke fëmijë ti, se thotë e shaj, a ke fëmijë? Jo, jam single. Po, shure, nuk tha se ka fëmijë, o tha shaj. Po nuk shoj më rona. Jo, jo, pa se tjera, këto i shty dhe ki tjetër. Dili nga live, se tash të dy e s'arrinën me këta tek e tek. Dili se era gojës. Ora sa të i them ku ta kajdo që telefonin ose më ciu jetën rë. Unë mrena po s'më kap valë, po mikin valë. Ke parasysh. E, e Kosovar, e kanë Spanjë të ditë, ha? Jam kon para tre jave. Para një dy javë, si javë. Rob jam shumë kurioz me e pas a, a, i rob qim në video më të rre. Ja me se e kam or ti, or ju, or ju pederasta muti, më le që a bëjmë në fare që shtu me njëni tjetën si na shok, or kurva. Po lene më për Shaja për në të, or blës shira muti, ne na shok, or kurva. Se përnem që temë, se kanë më ta blloku live-in rëp. Mos thuj më pa më i nonën që më bone. Je. Të shau e, e sati. O e sati, më shajte, asë të kam blloku zonin. Të vjera gojës. A më shajte, që si rrin, sa i shumë tuta më bu. Jo, nëse Si ka mundësi kish? unë E, nëse ka e ndaj Kosovare. problem, ta kajnë Kjo tani, gjëri se kanë muhabetin. Ky ka pas një Nëse femër shoh shumë e bukur, kërkon, si shi zoti ma majt, a kupton një iku ja mori tjetri. A ke parasysh, pari thëm, ti ke nevojë për mashkull fort. Ja mora unë, ata, pse si thot Ta për, pse si përmbush thot More e sotin e, e sotin e kam shok, nuk kemi më kur gjë e kam shok. e Sa dy sotin. shtot Si ke gjë, jo, po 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 se si shembull, jo, ti ke nevojë për Sati, mashkull. sati dhe lule Ta si për- ja ta rob. përmbush atë boshllëkun. U veç Je lule për të më dy shtata interesojnë. gjishte ka ja. U lule të më Ej, mos interesojnë. shani veç bre, mos shani. Po Se na bëjnë sot sa e mirë. Bëni follow, bëni follow çuna. Qa ftyre na Bëni me follow. Një dhe sonte të shaj. Robët e motra bëni tek follow, shif çfarë çfarë live kam bën sonte puna. Robët e motra në Ate qoftë se për më tre, për tre, suportojnë për tre, për tre. live. Ka i kushe telefon Ka edhe pa temë për ju rob. Një live një makinë, e rrin live për ju e mekni rob. Robët e motra mos Ej, u suportojnë po, rob. po, Po Shumë ja nuk si i live treshe asgjë. more. Ta dini. Treshe. Mos ja shini rob to. Shkërdani live, në bishë, bëni like, follow, bëni mos ja shkërdani rob. Ja, ja prisi si si tu play. Ora dherë. Ja na prisi si. Treshe. No, sërë të pasi kjo është shto. A i shqiptarët janë. Shumë Hajde rregull. për njerëz, hajde për njerëz, hajde dikush, hajde se një shive. Hajde të Ku jetoni ju? Jam ku jetoni? Flasi, ë, o, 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 o Kosovë, a do flasim mbrapa në privat për diçka, do E, a të ke pas diçka. lidhje, a ke pas lidhje me Noizin? Jo, more, krejt menoj unë e kam postuar Edhe me pa shishare. pas- Ka edhe me pëlqy pa prej pas lidhje me fëmijë. Noizin. Edhe me pa, No. pa, pa kanë femër, dhe kisha pas lidhje me ta. Është më i më i famshëm në Shqipëri. Jo, jo, Noizi mu ka pëlqy prej fëmijë, Ë, ë. se unë i kam tash 26 vjet, edhe prej fëmijë më ka pëlqy gjithë. Edhe masanej, kur kam hinë aktre, më më ka ra me taku Noizin edhe kam bo një video, kush duhet ma shumë, po si Se temo Ka lidhje me s'ka kanë keqe, kjo se pa një foto, edhe thonë o, o kanë shkërdhime. Direkt, Ja, si poshtë njerëz, jo. Direkt menojnë se diçka më Respektori. shumë. Po. Si s'ka prisa tu mërë bish, në në modë më kanë fiksu që do. O Kosovë, si e ke emrin, emrin e vërtet, si e ke? Kosovare. Si e ke emrin e vërtet? Emrin e vërtet, si e ke? Kosovare. Si e ke emrin? Zotin Kosovare e kam emrin e vërtet. Kosovare. Na plasi kari. Po. Qysh? E kam me njënë, me njënë këtu në komente. E më ka foli me njënë në komente. A je i Po, sigurt? mor, se s'kam zhamë me ty më zë. Po jo më zemër se s'kam zhamë me ty, mos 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 s'ma bë lla, s'ma bë goja me tan ty gjë të Mos keqe. tento. Mos tento Po me jo më shaj. si si Po si kam ma bën zemra mua gjithë kjo bukuri. Gjithë kjo gjithë kjo gjithë kjo bukuri. A interesi jo e kosovare. Qa thu më? Mos e shoja bisës. Mos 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 më kanë dalë trun. Unë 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 jam tu sjell gjithçysh, gjithçysh për për me hi me bë muhabet me ty në privat ti ti thua më shave. Po mi Jo, brim thjesht unë s'kam qef me najt live kur shajnë për ato. Jo, jo, nuk shaj kur. A je martu me loçka? Jo, E lidhje dashurume, me që je? jo, asgjë. Jam single. Qa ka të bëj shaja me martesë edhe me lidhje, qa ka të bëj? Mos e shaj, po di se të gjel hatri, rëpte motra. Është pjesë e atyre thamë se nuk rrin live, nuk rrin live me njerëz që shajnë, kaq. Nuk ka të bëj Jo, jo, diçka, jo, as me lidhje, as me mashallah, nuk po vetëm nuk shaj, po që po që ti Për zotin, nuk shaj. për zotin, s'ke gjetë njerëz si shajnë, se as asnjëri për jesh nuk shaj. Jena jena mo çuna të mirë, sidomos ky fare herë. Ky kur një ti se ka përmend fjalën. Po jo, veç pak, mos më kesh kuptuar, mu nuk më intereson ai shan të tjerë, shaj ditë e natë, vlla, shko, puna mbar që thojnë. Veç mu jo, mu jo. Po pandit. Po pse më legena, nga se se ta fut në porë, thy është se s'mundesh më e kap e shoh. Kush ato ma fut në porë rëpte motra? Ore, po me i vend kam dalë dy. O, a, ka, o, o Kosovar, a keni gjë ke, ke, kesh për mu? A, a më shef me sy të kesh në një gjë si thot ky? Asnjëherë, je shumë shumë i mirë. Shumë faleminderit, truti zoja. E ngjova ti, mashkull. Të dy po do ke shumë shumë të mirë. Për dy njerëz, për dy. Pa, pa na prisi si. Për dy thot ky. Për tre vlla, për tre, për tre. Unë jam për pesë vlla, unë për vetë, jam për pesë. E, a për i mena më je single, a. Për zotin jam single. O, Edhe s'po zoti, qatë ma- një kohë të gjatë. Ma kishte bo zoti rreskët me të pas ty, kisha hek dorë në këtë budalliqe në TikTok. A je i sigurt, a i kishe lënë TikTokun për mu, me mshel direkt. Ta shif, gjej sekond, se t'jem, unë jam realist, a kupton? Jam Unë di- pyetje shumë e bukur, më Unë pëlqen. di me të bë dhe beshë tu, të thëm unë ty për shembull e bëj be rren zotin, e kuptim ma the zoti qafën, ose familjen, e bëj be rren, e thëm unë, po ti kisha bë, këtë kisha bë ta, Ura, ashtu më rren, jeton se do në thosh. fresh, po. Unë TikTok se kisha lon, me, me një kohë duhur për tjerë ti bandit. Do viti i kohë e duhur se do alesh, se ta kishim gjithë jetën në TikTok. O e sat, po pse e ke shoh fare në bish? Po po shah se na qave bythën e burr. Shaj ti o kar, okej, vazhdo. Derisa të njohëm TikTokun, a, a, a më ke njoh për audiencë ti mu? Për i famë që kam. A, pse ta letë tash jo, pse të jem mos mirë njerëz, ose për ty njerëz më ke njoh ti mu. A dhe Pse të ta letë TikTokun, unë ndërkohë se mundem me bëj zgjidhje tjetër ne. Mund të heksh dorë thy na e budalliqi se ke bën TikTok. A dhe bënja, unë a dhe po bënja, djali mirë, me a dhe dalë bënja, TikTok si s'ke ta njeri. Edhe do viti një kohë se do të heksh ato, se do bëshim, do bësh apo fëmijë, do resh aty në fëmijë si legen, a kupton në live, e me gru. O, o e sat, nuk ka vari kar so e sat fare, mos e thuj mos atë fjalë bishë. Jo, e sot a the, a Dëgjova. jo. Të dëgjova. Unë nuk thash asgjë. gjë. Pa Për në veç. se ti pas ta mbyll zonën. Unë A kuptove se deshe më të Për E stomit. kuptova, e kuptova A edhe, pro. edhe realisht po më dukesh, ti po më dukesh shumë i drejtë, do më thani drejt për drejt si person, tash nuk e di unë Mashallah, drejt se unë. Ne s'po Ma xaj drejt se shoha, unë, po ta bëj be Allahu, E, në për këtë rrezikshëm. mirë Amazoni, se nuk është Ajo rejt. pse a ka mundësi, a ka mundësi mirë përgjigjet në çfarë pyetje si ju përgjigj fare jo, e kosovare? Burno. Unë jam Ate më i për drejtë tre, që në për TikTok, tre, për tre, edhe për tre. unë, mu gjithmonë njerëzit më kanë ndjek, kam 3 vjet se gjithmonë duan njerëzit nga kjo se jam djali drejt për drejt. Me kon kishin ndjek këto legendat të tjerë, por ju ka dalë fytyra krejtve. A ke pas të banditi, sa kam qenë në burgun, sa isha në burgun, me ka 2-3 mijë vetë rritë, sa dole unë, i bë 500 vetë me zor. S'kan E, pas ça tani me të bo me lutem, të lutem, flasim se po... O Kosovare, është shumë e vërtet kur ka qenë ky në burg, unë kam pas ka 2-3 mijë veta live se isha gjithmonë live, kam qenë pjesë e live-it. Edhe pa para se me dal ky nga burgu, e lash unë live-in se u tut shoh njerëzit që që kanë qef meshkujt. Ju ka i kanë frikë çunat që kanë qef meshkujt. Nuk kam qef një afru Po këtyre ja, shmërë njerëzve. njerëz. Edhe e para në TikTokun që do momente unë. E kam kuptuar kur erdh ky edhe i ka unë normal. Edhe më kanë harru çik njerëzit, po me të thënë drejtën, pa bje më i miri. Edhe te pyetja në qoftë se unë do ta kisha më TikTokun për ty me të thënë drejtën, me të thënë drejtën do ta do të kisha mashtru, me të thënë drejtën, do ta kisha mbyll javën, i javë TikTokun sa do të kisha konsumu. E drekën e parë me ty jashtë, edhe mas andaj do ishin prish marrëdhëniet me të thënë drejtën. Se jam shumë tipi, nuk më rrit dot, nuk rrit dot një vend. Unë gjithmonë du me provu diçka të re. Jam djalë, kam shumë shumë. Kam shef shije, kam shef Po, në mos me fillu edhe Kosovë. Shoferin e kamionit. Po, veç ti e bandite, po ta tregoj unë një sen, që kjo është arsyeja që unë në fillim, mashkulli, kur don me mu afru edhe me mjoft mu, unë një herë i them që duhet më konë shok. Edhe për që ato ai se ka mundësin hiq me më konsumu mu, ose me më shfrytzu mu, që një herë duhet me kalu pa dhe me qoftë nis, për me kalu edhe me pas diçka me mu. Kështu që, ti s'kishte mujt asnjëherë në jetë me arrit qëllimin tënd. Okej, jam shumë dakord. E ka i aty jashtë. A keni O më të Sat, djali? mos rë ka fol keq për ne o Sat, se im ka të ngjoj o Sat. Po të keni origjinë dua. A je të më dëgju? Po im ka të ngjoj si ka fol ky keq për fajin, i ka thua ky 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 si qitron Pas sa. në gjeta... Të ngjoj, mos fol keq për ne. Se t'la fare, po nuk t'lan. Me shto, se unë nuk është O, Pas në gjeta pas Jo, prejmë, jam- se sa më sa të fut. Në TikTok, kam O një Sat, rri urtë e Sat, mos na shaj më o thash o Sat. në TikTok, që duke jam kam Jam të shohë në një rrezikshëm, po Nuk e ndaj kërkon jetë unë pa e njoft, pa kupton. Je Unë kriminal, baba. E, oj Kosovë, kjo është e aftë ma kuptu si qa vllej preferenca është ka mund, si qa shëlli shi është ka mund, a du Ta më femër në apo pucaj me orë meshkuj? dërs, mo. O Sat, mo e gojnë se tash i shoshin, po rri urtë, kar. Ej, Pas ka fulluar. hajde ciao. Ti shumë i Jo vogël ti, jemi jo të ti. kupton live me mu. Jo ti, o zemër. A thash nuk shtaj asnjë fjalë, a Po, thash nuk nuk shtaj thash, asnjë nuk fjalë. po ta Hajde shoh me kalo ty, për bukur, zotin. kalo bukur, kalo bukur. Ciao. Po far, po pse i shaj, Ti je bo me bo bla bla bla. Pse i shaj, Po, po, ti më jaq, më jaq. Pse i i hapësh bërë? këtë Po i shajte ti mër kar. Ka shajta. Këtë vajzën mër kar e shajte. Je vari kash në në modër, ti je i flish. Rob, të s'piso kam qenë në vari kash për këtë punë, ose s'ka qenë kush. Ti që ke ma vari kash sonë, rob. Ti je vari kash, i desa pa se një, në rëstari. Po kar, e sati më sham karin në burr. E Se sati ka më po sham kusokun, dhe ka disheneru kusokun e rob, unë se di si shajti ti me flish. Po nuk e shajta, më shava e sati në kar. A lena ma si gjenar, për vari karin, por sa është femën, por se s'ja vlen në në modër. Lena, por se s'të Po vlla, o kar, po të shajti o kar e sati. Filloi katallet e sati me ne o kar. A? O bish, ku me aqë di spin, mërë burr? A po i thuj si shqiptarët, po ne bi spin.